Bashkia e Tiranës do të nis punën për zgjerimin e shtratit të lumit Lana. Një ditë pas si shumë rrugë të kryeqytetit u përmbytën, kur e Bashkia Kuvelia gjet një takim me grupin e emergjencës dhe administratorët e kryeqytetit, njoftoi se qeveria ka aprovuar fondin për riabilitimin e segmentit nga materniteti Koço Gleuzheni deri në urën e Shkozës. Pjesa tjetër, nga zona e pallatit me Shigjetaj deri në Kashar, do të riabilitohet fal kredisë së Bankës Evropiane të Investimeve. Në fund të këtij procesi ne do kemi dyfishuar Lanën siç e njohim sot, pra Lanën e rehabilituar me trotuar, me kaskadë, të stabilizuar me shëtitoret për kace, me gjelbrimin, dhe besoj që është një lajm i mirë jo vetëm për të bërë investimin në të ardhmen, për të shmangur dy pikat problematike në dy ekstremet e Lanës kur hyn qytet, po sigurisht do të rrisë edhe vlerën e pronës, siç thash, pasi do të urbanizojë gjithë atë zonë. Ndërkohë që brenda javës banorët që banojnë pranë lumit të Tiranës do të zhvendosen prej aty. Për strehimin e tyre, Velia i jep këto alternativa. Bashkia e Tiranës ka trajtuar me bonus qeraje, jemi të gatshëm gjithashtu për qendrën e emergjencës, jemi të gatshëm gjithashtu për banesa sociale, duke filluar nga janari për ata që kanë interes, jemi të gatshëm edhe për kreditë e buta. Pra për sa kohë që bashkia ofron 4-5 opsione, shumë të pranueshme nga të gjithë qytetarët e tjerë, nuk ka asnjë arsye pse dikush do të jetojë në breg lumit. Shtretërit e lumeinve do të nisin të pastrohen. Ato do të jenë në fokus edhe gjatë aksionit vullnetar të 13 nëntorit, në të cilin kryetari i bashkisë ftoi qytetarët të marrin pjesë.